Eksportet shqiptare me vendet e rajonit vjojnë që të përballen me njësër problemesh. Kreu i shoqatës e eksportuesve tha se pavarësisht deklaratave për një pikë doganore të përbashkët me Kosovën, bizneset shqiptare po paguajnë 210 euro për një sasi malli 1000 euro. Kur flasim për tregti të vogël dhe të mesme, flasim për një tregti me vlera 1000 euro, 2000 euro, 3000 euro dhe 210 euro kosto e transakcionit, kosto e kalimit kufirit, fillon e bëhet 10%, 20% e transakcionit. Nëse ne do të mendonim për zgjidhjen e saj dhe do të ahiqnim, dhe zgjidhja saj e shumë e thjesht, unë kam bindjen se mund të kemi dy fishim të tregtis me Kosovën. Por për agrobiznesin shqiptar tashmë problem betet sidomos eksporti i mandarinës, i cili është prodhimi i sezonit. Këtë jepnim një zgjidhje problemit, për arsye sepse mandarinët dje ku janë në zonë atje dhe atje është edhe sasia më e madhe. Është kosto me lirë. Si pas Ministrisë e Ekonomisë, tashmë është gjetur zgjidhje për problemet e eksportuesve me Maqedoninë dhe për certifikatat fitosanitare me Kosovën. Është riaktivizimi një grupit për, i grupit përbashkët të punës me Shqipërisë dhe Kosovës, lidhur me masat sanitare dhe fitosanitare. Pavarësisht problematikave me të cilat po hasen bizneset shqiptare në pika doganore, sipas të dhënave zyrtare, konstatohet se ka pasur një rritje të tregtisë në vendet e rajonit me rreth 4.9%.